të nderuara bashkëqytetare, simpatizante dhe votues të Bashkimit Demokratik për Integrim, i nderuari zaventës ministër, i nderuari kryetari i shtabit qendror, zotni Abdulhakim Ademi, i nderuari kryetari i degës së Prespës, zotni Athlan Muedini, i nderuari zotni kryetar Ali Ahmeti. Më lejoni që në emrin tim si udhëheqës i listës dhe në emrin të kandidatëve të tjerë të listës për këshilltare komunal, t'ju uroj mirëseardhje në promovimin e programit ton zgjedhor për zgjedhjet vendore të vitit 2013 në komunën e Resnjës. Zgjedhjet janë një e drejtë, pamohueshme dhe demokratike e çdo individi. Nëpërmjet tyre, qytetarit i jepet mundësia t'i japë votën me të cilën do të zgjedhë personin apo grup personas që mendon të realizoj më së miri paramendimin e ti në jetë dhe lumturi dhe në të begatshme. Të nderuarë, Prespa në të vërtet është një perlë në ruzullin toksor. Me bukurit dhe bagatit e saj maknitse, aty edhe qetsia dalet dhe pushon. Mirë po, si edhe në çdo vend tjetër të banuar me shqiptarë, edhe dërne plaga e pashëruarë është shpërngulja e të rinjve jashtë kufive të adheut. Ne me të vërtet jemi të brengosur nga kjo situatë, mirë po jemi të vendosur dhe të bindur që në udhëheqjen e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe mendimit të zotnik kryetarit të mund të azbutim këtë dukuri të rëndë. Si degë e Bashkimit Demokratik për Integrim në Prespë, po organizohemi maksimalisht që të garojmë me sukses një zgjedhjet vendore të 24 marsit. Jemi të bindur që me votën tuaj të nderuar bashkëvendas të fitojmë mandatet të mjaftueshme të cilat do të kenë pjesë shumë të rëndë gjatë formimit të shumicës në Këshillin Komunal të Resnjës. Këtë përvojë e përjetuame edhe në mandatin që kaloi, ku na u dha mundësi ta fitojmë postin të kryetarit të këshillit. Edhe se në fillim na dukeshe punë e vështirë, tani kur ajo mbarojti, ne jemi kryelartë kur i dëgjojmë reagimet pozitive nga të tjerit. Po i theksoj disa të arritura gjatë mandatit të kaluarë. Disa punësime, prej të cilave janë edhe vende të rëndësishme udhëse, dikim direkt për investim në rekonstruimin e shkollës fillore në gjuhën shqipe, merite posaçme për vazhdimin e punës të paraleleve në gjuhën shqipe dhe turqishte dhe punësimi disa profesorëve në gjimnazin e qytetit, rol të veçantë në formimin e komisionit për marrëdhënien ndëretnike, meritë të madhe për sjelljen e vendimeve për financim nga buxheti komunal i disa manifestimeve kulturore të popullatës shqiptare dhe të asaj turke. Dhënje propozimeve dhe realizim të projekteve për ndërtim, rekonstruim të infrastrukturës komunale në përvendbanime të banuara me shqiptare dhe turqë. Vendosja antarve në përkëshilla drejtuese dhe këshilla mbikëqyrëse në ndërmarrjet dhe institucionet të formuara nga komuna. Dhe shumë vendime të tjera të sjella në drejtim të përmirësimit të situatës dhe standardit jetësor të popullatës që prezentojmë. Ne jemi të lumtur dhe krenar që do të përfaqësojmë BDI-në në këto zgjedhje vendore. Ndjehemi të sigurtë dhe të fortë kur dimë se kush qëndron prapa ne. Besojme që në 24 mas do të arrijmë suksesin që e planifikojmë dhe e presim. Si këshilltarët të komunës së Resnjës, në mandatin e arshëm 4 vjeçar, do të mundohemi të sigurojmë përfaqësim adekuat në të gjitha institucionet dhe strukturat komunale, që të rinjve të sigurojmë angazhim profesional dhe të aheqim nga mendja largimin nga vendelindja. Me idetë tona, do të mundohemi të formojmë klimë të voliqme për biznis në komunën tonë, me qëras mendojmë që të njallim interes të këdo një bashkëvendasi tonë gurbeqarë, që të investojmë këtu në vendelindje dhe ma atë të ndikojnë në përmirësimin e situatës të papunësis të madhe.
si këshiltarët të bashkimit demokratik për integrim, do të përpiqemi maksimalisht që të përmirësojmë gjendjen e infrastrukturën komunale duke filluar nga riasfaltimi rrugëve të dëmtuara në përfshatra, inicimet të ndërtimit të rjetëve të kanalizimit dhe ndërtimin të implanteve të vogla për pastrim të ujrave të zeza. Kontribut të veçantë do t'japim edhe në zhvillim të vetëdijes ekologjike dhe mbrojtjes të ambientit jetësor në të gjitha komunat e veçanërisht në fshatrat e banuara me popullatë shqiptare dhe turke. Në fund, do të angazhohemi maksimalisht që të mbrojmë, po edhe të zhvillojmë edhe më shumë zakonet dhe adetet tona prespane dhe vlera tjera kulturore dhe kombëtare. Të nderuar të pranishëm, motua e bashkimit demokratik për integrim në këto zgjedhje është bashkë ndërtojmë. Bashkimi demokratik për integrim ka ditur të ndërtojë, edhe ne në Prespë e kemi diktuar që ka filluar të ndërtojë historinë. Për para 4 vjetë, për erë të parë e arrimë të marim postin për kryetar të këshillit. Tani na jepet mundësia që për erë të parë në histori, bas 105 vjetë, unë ja shpal edhe një të vërtetë që dikush nuk e di, për para 105 vjetë, shqiptari i fundit që ka udhequr me rrethin e Prespës ka qenë Niazibek Uresnja. Tani, për para ne që ndror një sfidë, unë bashkë me kryesinë tonë, bashkë me kryetarin tonë, Zotni Ali Ahmetin, besojmë që ta bëjmë befasinë më të madhe në këto zgjedhje vendore në nivel të Republikës. Ne besojmë që ta fitojmë postin të kryetarit të qytetit. Këtë e bazojmë disa fakte. I pari, kandidat për post të kryetarit të qytetit e kemi Zotni Osman Shukriun. Ekonomisti diplomuar, njëri ndër biznismenet më të suksesshëm të komunës. Fakti i dytë, kundërshtarët të Zotni Osman Shukriut, të treguarë edhe më parë, besojmë që nuk do të mund t'ja kalojnë dershmërisë dhe aftësitë që e ka Zotni Osman Shukriu. Ne këte imbesojmë juve të nderuarë bashkë qytetarë, me ndikmën të Zotni Kryetarit dhe me ndikmën të Zotit, ne imbesojmë që o të arima të qëlim. Rofshim e qofshim ku do jetë Zotit të nëndimojë, për para.